Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Ermal Mamaqi hiqet nga emisioni sepse festoi fitoren e Ilirit. Pas aludimeve të shumta në rrjet se ishte larguar nga studio e Fermës me vendimin e produksionit, ka ardhur reagimi i parë publik i Ermal Mamaqit. Gjithçka nisi pas momentit kur opinionisti festoi në mënyrë tepër entuziaste kualifikimin e Ilirit në finale. Sapo Arbana shpalli emrin e Ilirit si finalist, Ermali u ngrit nga karrigia dhe shpërtheu në festë në një reagim që u komentua gjerësisht në rrjetet sociale. Pak orë më vonë, në internet nisën të qarkullojnë pretendimet se ai ishte larguar nga emisioni pas këtij momenti. Një prej postimeve virale sugjeronte se produksioni mund të kishte ndërhyrë në zhdukjen e tij nga pjesa e mbetur e spektaklit. Por vetë Ermali ka reaguar përmes Instagramit duke rishpërndarë postimin në fjalë dhe duke shkruar: Po, është e vërtetë. Më pas ai publikoi dhe një tjetër mesazh ku dha versionin e tij për ngjarjen. Unë jam aty për të dhënë opinionin tim dhe ky është opinioni im i pastër. Kam të drejtë të gëzohem kur miku im fiton. Në të njëjtin postim Ermali bëri dhe një deklaratë që ka ngritur pikëpyetje. Turp i madh, nuk e prita këtë nga produksioni i Fermës. Vetëm sepse festova për mikun tim Ilirin më kanë hequr live. Kam video nga sherri dhe dhuna e bodyguardëve. Nuk e prisja këtë. Kaq shumë vite dhe miqësi me Arbanën. Shumë trishtim. Shkroi ai. Mbetet për t'u parë nëse Ermali do të jetë pjesë e finales së madhe më datë 15 qershor, apo nëse raporti i tij me spektaklin ka përfunduar një herë e mirë.